Ky edicion konsiston me dy jubile, u shpreh drejtori i këtij festivali Shaip Emërllau, 20 vjetori i festivalit dhe 170 vjetori i lindjes së Naim Frashrit. Ne këtu kemi dalur përpara jush me dy antarët e juris, Ndue Ukajn dhe Xhelar Zenelin, që të themi se laureat i këtij edicioni është poeti i famshëm tajvanez, kandidat për disa vite i çmimit Nobel, Kui Shien Li. Pra, unë do të kisha thënë që si vjet kemi menduar që të shpallim edhe antar nderi akademik Recep Qosjen. Ndërka që antarët e festivalit kanë lexuar motivimin e juris duke shpalosur edhe detajet të jetës dhe veprës së poetit tajvanes. Akordimi i çmimit të sivjetshëm të festivalit ndërkombëtar të poezisë Ditët e Naimit për poetin e shquar Lei Kuin Shin është vlerësim dhe nderim për magjinë e artit të poezisë në çdo gjuhë e në çdo shpirt populli që ajo krijohet. Sesa prej tyre bën pjesë në thesarin e kulturës botërore dhe që përcjell vlerat të humanizmit dhe të bashkëtesës së ndërsjellë mes popujve dhe kulturave. Përmes një letri dërguar organizatorëve, shkrimtari ka përshkruar emocionet me rastin e shpalljes laureat të edicionit të 20. Ai në letrën e dërguar gjithashtu ka shpalosur edhe përshtypjet për shqiptarët dhe poetin Naim Frashri. Naim Frashri është poeti më i madh shqiptar, i cili ka dhënë një kontribut të madh duke ngritur gjuhën shqipe, duke ruajtur dinjitetin shqiptar dhe duke vepruar për të afirmuar më shumë personalitetin e pavarur dhe autonom ndërkombëtar të popullit shqiptar. Kur lexoj poezitë e Naimit, jam thellësisht i inkurajuar nga vullneti i pashueshëm, i mbushur me entuziazëm që shprehet në poezinë e tij. Kam përkthyer në kinezisht poezitë e tij përfaqësuese, fjalët e qiririt ku strofa vijuese. Në shpirt kam dashurinë, pa digjen për njerëzinë, me zjarë të ndjek mushkërinë e të tretem për njerinë. Tregon qartë një ndjenjë madhështore për ta përqafuar botën, nga e perceptoj edhe shpirtin e popullit shqiptar. Procesi i mundimshëm i Shqipërisë ka vlerë si një mësim i vlefshëm nga mund të mësoj popullit tajvanes, fatkeqësisht prej shumë kohësh, për shkak të ndarjes historike dhe gjeografike, populli tajvanes di mjaft pak për shqiptarët, si dhe për Maqedoninë, Shqipërinë e Kosovën. Vendosi ta zë lirinë, do të mundohem për të zbatuar komunikimin e poezisë midis Shqipërisë dhe Tajvanit, për të promovuar mirë kuptimin e ndërsjellë dhe miqësinë në bazë të njeriut për njeriun. Kuin Shin Li është nominuar 3 herë kandidat për çmimin Nobel për letërsi nga Akademia e Poetëve Indi. Ka marrë pjesë në festivale ndërkombëtare të poezisë në vende të ndryshme të botës, ndërkaq poezitë e tij janë përkthyer dhe botuar në shumë gjuhë.